Si thu kësajt i thotë Orhoxh, hajde, dy shtetet, ndryshme më kanë dhënë vetëm një muaj gjysmë jetë, ndërkohë që unë u bën 9 vjet që po punoj normalisht. Pra dy shtete me kuptimin dy spitale, dy vende të ndryshme, i ka thonë se ti ke jetë edhe i vit e gjysmë. Ndërsa ky thotë u bë tani nga ajo kohë që më ka thonë spitali i vit e gjysmë, u bë 9 vjet që po punoj. Alhamdulillah. Mirësi dhe begati për Allahut, kjo tregon se atë që ka shkruajt Zoti, se lund kush. Si tha Zoti në Kur'an, e idha xhelum, la estakhiru në saate, la estakhiru. Kur vjen koha e xhelit, se sill kush për para, as nuk e çon dot kush mbrapa. Zoti më dhe ka shkruajt për ty se sa ke për tru. Ata kanë fol me shkencën, ata kanë fol me parametrat e tyre, si llogaritin gjërat, mirë, por ka diçka që është mbi parametrat, ka diçka që është mbi shkencën, ka diçka që është mbi shkaqet, ka diçka që është mbi llogaritjet. Ky është Zoti i gjithësisë. Puna është ti në këto 9 vjet që ka dhënë Zoti ymir më shumë se sa ata që kanë parashikuar për ty, si e sjell me Zotin tat. Kjo është dilema, kjo është pyetja. A jeti falendërues ndaj Zotit, a jeni në rregull me namazin, a jeni në rregull me sunetet, a jeni në rregull me namazin e natës, a jeni në rregull me Kur'anin, a jeni në rregull me tobën, a i ke hyrë në hak njeriu? Se me shkencë dhe me tru njeriu ti, një vit e gjys ka thonë. Zoti më ka thonë, ata e diu. Jeni në rregull me llogaritë që keni bërë, kalkulimet njerëzore, po ka edhe diçka që është mbi matematikën tuaj. Kështu që nuk mos pyet Hoxhën çka i thotë kësaj, po ti çka i thu kësaj, o shok? Ti çka i thu kësaj? Kjo pra është mrekullia e Zotit. Ji falendërues ndaj Allahut dhe lutu Zotit që të japi ymir e jetë në adhurim të Allahut xhel xhelalu. Në përkushtim ndaj Zotit xhel xhelalu.